Dita e fundit të konferencës ambasadorëve është fokusuar tek roli i Shqipërisë në rajon ku peshën kryesore mbajnë marrëdhëniet Tiranë-Prishtinë. Ambasadori ynë në Kosovë, Qemal Minxhozi, deklaron se marrëdhëniet mes dy vendeve, veçanërisht ato ekonomike, janë përmirësuar edhe falmbledhjes së parë përbashkët mes dy qeverive shqiptare, ndërkohë që një mbledhje e dytë pritet të mbahet menjëherë sapo të krijohet qeveria në Kosovë. Po shikohen për të hequr edhe disa bariera që kanë ekzistuar sidomos në fushën e doganave, në fushën e tatimeve, për ta bërë më të lehtë, më të aksesueshëm biznesin ose marrëdhënien ekonomike midis dy vendeve. Dhe kjo po shikohet edhe me rritjen e fluksit të shkëmbimeve tregtare, i cili nga enari deri tani ka një rritje, do të thonë, në masën 7%, 8%. Ndërkohë që Plum Xhufi është ndalur tek një dimension tjetër i Shqipërisë në rajon, tek marrëdhëniet me Greqinë dhe problemet ende të pasgjithura që ekzistojnë mes dy vendeve tona. Kemi edhe një agjend të trashëguar nga historia me Greqinë, çështja e ligjit të luftës, çështja e marrëveshjeve kufitare, ndër marrëveshje standard, të cilat ende nuk janë shkruar, që nga viti 1913, është problem i çantë. Por konferenca e ambasadorëve është shoqëruar me kritika nga opozita. Ish-ministri i jashtëm Aldo Bumçi ka deklaruar se deri tani qeveria Rama vetëm sa e ka politizuar shërbimin diplomatik. Përpara fillimit të kësaj konference, ne u njohëm me përjashtimin e pa precedent të pandodhur më parë të tre ambasadorëve tanë, ambasadorit tonë në Rom, në Londër dhe në Sarajevë. Çfarë mesazhi jepet partnerit tonë strategjik, Italisë? Çfarë mesazhi jepet Londrës dhe vendeve tjera nga Shqipëria me akte të tilla që ne zhvlerësojmë përfaqësimin ton dhe imazhin e vendit tonë?